Të hënën pas dite, Ministria e Brendshme ka aktivizuar platformën e regjistrimit për provimet e nënshtetësisë. Platforma do të qëndroj hapur nga ora 17 e datës 9 janar deri në orën 23:59 minuta të datës 10 shkurt. Pra të interesuarit ka një fat 30 ditor që të mund të regjistrohen. Ndryshe nga 2 vitet e më parshme, sezoni pari provimeve për 2023-in do të zhvillohet të dielën në 19 mars. Qendra provime që janë parashikuar të funksionojnë në 14 qytete të Greqisë dhe konkretisht në Athinë, Selanik, Iraklio Kret, Janin, Kalamata, Komotini, Korinth, Larisa, Mitilini, Patra, Rodos, Tripoli, Kalkida dhe Hanja. Ndërkaq që do të varet nëse në secilin qytet grumbullojnë të paktën 70 kandidatë për provimin. Personat me invaliditet mbi 67%, personat me vështirësi mësimore dhe ata që kanë mbushur moshën 62 vjeç do të testohen vetëm në qendra speciale provimi në Athinë dhe në Selanik. Ashtu si dhe herët e tjera, regjistrimi në platformë do të bëhet duke përdorur kodet individuale të TaxisNet. Nuk lejohet të përdoren kodet e një personi të tretë. Para regjistrimit duhet paguhet një paravolë prej 150 eurosh. Nga pagesa kësaj takse përjashtohet kush ka aplikuar për marrjen e nënshtetësisë deri në 31 mars 2021 dhe merr pjesë në provime për herë të parë. Taksa prej 150 euro duhet paguhet 2 ditë para bërjes së aplikimit me qëllim që pagesa të shfaqet në sistemin e informatikës. Në faqen elektronike të sekretariatit të nënshtetësisë mund të gjeni informacion më të zgjeruar.